Drejtoria e zhvillimit ekonomik në Ferizaj ka hartuar një platformë të veçantë për të evidentuar bizneset artizanale. Zyrtari Florin Bajrami nga kjo drejturi ka treguar se kjo platformë ka për qëllim promovimin e bizneseve, por edhe për të mos i harruar ato. Drejtoria e zhvillimit ekonomik dhe turizmit është për herë të parë që ka përgatitur një platformë digjitale në Google Drive, ku të gjithë qytetarë dhe bizneset artizanale janë të ftuar ta plotësojnë edhe deklaratën vetë. Do të thotë është një formë që nëse drejtori e zhvillimit ekonomik, qëllimin kryesor jemi të dashën që artizanaltët mos të shuhen. Artizanal biznesi këtu në komunën e Ferizajt, këtë program do thotë që kemi filluar, janë paraqitur 42 biznise të artizanaleve, ndërsa në procesin e vëshmërisë jemi duke bërë edhe ulumtime më të tjera. Përveç kësaj, do thotë ne si Drejtori e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit, artizanalet të cilat janë në zhdukje, dëshirojmë të regjistrojmë ta kemi parasysh që në të ardhmen të kemi ndonjë projekt ose ndonjë program që më mujtën ata të ekzistojnë. Pikërisht për këto biznese do të organizohet edhe panajiri veçant, kjo pas përmbylljes së panajirit të punës. Drejtoria e zhvillimit ekonomik dhe turizmit ka bërë publike edhe thirrjen, mirë po edhe do t'i komunikojmë në mënyrën direkte të gjithë ato bizneset që veprojnë artizanale. Panajiri do të mbahet, do të thotë në sheshin këto para komunës, të qytetit, 42 do të thotë deri edhe më shumë nëse ka, deri në numrin maksimum do të jetë 50. Janë të mirë se ardhën edhe të paraqiten edhe vet ato biznise. Ta bëjmë një promovim, të jenë, domethënë, 2 ditë në sheshin e qytetit dhe të bëhet një promovim edhe i bizniseve artizanale përveç bizniseve që janë të rregullta aktuale. Se sa do t'i kushtoj drejtorisë ky panajir, ende nuk dihet shuma.